Dhe ne do të flasim më në detaje se çfarë pritet të ndodhë në këtë takim apo summit të sotëm virtual mes presidentit amerikan Joe Biden dhe homologut të tij rus Vladimir Putin me Xhever Qerdakun, reporter I zhvillimeve ndërkombëtare Prana 2 CNN do të ndajmë këtë mëngjes një bisedë. Xhever, mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes Denisa. Ukraina mund të jetë Afganistani I radhës për Rusinë nëse e pushton është ky paralajmërimi I një senatori demokrat amerikan, senatori I Connecticut Chris Murphy. Është një parashikim I frikshëm ky apo jo? Faktikisht prej kohësh Denisa qarkullojnë skenare të frikshme lidhur me Ukrainën, pasi tensionet sa vijnë shtohen, duke marrë parasysh edhe përqendrimin e madh të forcave ushtarake që Rusia ka dislokuar pranë kufirit mes dyja vendeve, pra kufirit lindor me Ukrainën. Gjithashtu kemi pasur edhe raportime të ndryshme të inteligjencës edhe të vetë Ukrainës, por edhe të inteligjencës amerikane. Imazhet satelitore konfirmojnë tashmë dhe prezencën e madhe ushtarake të Rusisë pranë kufirit, çka nënkupton dhe çka nxit frikën e Ukrainës, por edhe të aleancës perëndimore të forcave të NATO-s për një pushtim të mundshëm të Rusisë. Vetë Ministria e Mbrojtjes e Ukrainës ka konfirmuar në bazë të dhënave që ka marrë nga inteligjenca që një pushtim I mundshëm apo një përshkallëzim ushtarak I tensioneve mes Ukrainës dhe Rusisë mund të ndodhë në fund të janarit, çka do të sillte edhe fillimin e një lufte që për shumë ekspert pak të ndërkombëtar konsiderohet si fillimi I një lufte, ndoshta një lufte të tretë botërore, pasi siç e dim Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe NATO kanë përqendruar forca të mëdha ushtarake në ndihmë të Ukrainës, por gjithashtu kanë ofruar edhe ndihmë të paktën edhe nga ana diplomatike, por edhe nga ana ushtarake në ndihmë të Ukrainës në një përballje të mundshme me Rusinë. Moska mund të nisë invazionin pasi në kufim e Ukrainën tashmë janë dislokuar thuajse 175.000 trupa ruse, të paktën kjo është ajo çka bëhet e ditur përmes një dokumenti të publikuar nga Washington Post. Moska I ka mohuar këto akuza të bëra ditët e fundit për mundësinë e një pushtimi nisur nga janari I vitit ardhshëm. A pritet që këto përgjigje të marrin, këto çështje pikpyetje të mëdha të marrin përgjigje nga takimi I sotëm mes Biden dhe Putin për të ndalur më pas zërsisht tek takimi? Faktikisht pritet që ky takim të mos prodhojë rezultate konkrete apo diçka pozitive për të qetësuar si Ukrainën po ashtu edhe vetë Rusinë, pasi palët ende panisur takimin, pra panisur bisedën mes tyre, kanë lëshuar paralajmërime, por gjithashtu kanë vendosur edhe vija të kuqe, çka nënkupton që do të kufizohen këto bisedime, gjë e cila nxjerr në pa edhe pikën më të dobët në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe Rusisë. Por gjithashtu nga ana tjetër shpresohet shumë që ky takim të paktën të shmang një përballje të mundshme ushtarake, qoftë mes Ukrainës dhe Rusisë, por qoftë edhe mes aleancës ushtarake të NATO-s me Rusinë, pasi do të sillte pasoja shumë të rënda. Megjithatë, duke qëndruar tek bisedimet, pritet që çështja kryesore të dominoj pra të jetë Ukraina, por gjithashtu edhe një ndryshim i pikës më të ullët në marrëdhëniet mes dyja vendeve, pra që të nisin që kjo marrëdhënie të shkrihet, pasi kemi parë gjatë gjithë vitit tentativa për një afrim ose për një metodë tjetër të komunikimit mes dyja vendeve, megjithatë nuk kanë rezultuar efikase deri më tani. Xhever, mund të flasim me detaje, së pari kush e kërkoi këtë takim, ka një orë zyrtare se kur ajo do të mbahet dhe si është menduar? Qoftë shtëpia e bardhë, qoftë Kremlini zyrtar, kanë folur për një agjendë konkrete, kur sigurisht fokusi kryesor do të mbetet tek çështja e Ukrainës apo jo? Faktikisht të takim e ka kërkuar administrata amerikane, ka disa muaj që ka nisur përgatitjet mes dyja delegacioneve për të konfirmuar datën, por edhe mënyrën se si do të mbahej ky takim. Natyrisht marrë shkas edhe nga pandemia e koronavirusit, u vendos që ky takim të mbahej në mënyrë virtuale, pra që palët përmes videokonferencës të bisedonin për çështjet me rëndësi për ta, por kryesisht çështja ose agenda të paktën siç kanë konfirmuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Rusia, kanë konfirmuar që
çështja kryesore ose elefanti në dhomë për t'u adresuar është Ukraina, pra është kriza atje, kryesisht në lindje të vendit ku ka dhe shenja të përkeqësimit të situatës edhe të shkeljes së armpushimit të vendosur të dagurcuar mes Rusisë dhe Ukrainës. Megjithatë, duhet parë se çfarë do të ndodhi, pasi vetë presidenti amerikan Joe Biden para takimit ka biseduar me të gjitha aleatët europian duke nisur nga kancelaria gjermane, tashmë në largim Angela Merkel, kryeministri britanik Boris Johnson, kryeministri italian Mario Draghi, por edhe presidenti francez Emmanuel Macron. Të gjithë liderët europian kanë shprehur mbështetjen e plot për të gjitha vendimet ose për të gjitha ato deklarata që mund të japë presidenti Joe Biden. Nga ana tjetër, Rusia është pak më e rezervuar sa i përket qëndrimit që do të mbaj, pasi ka thënë vetëm ka vendosur disa vija të kuqe, duhet të themi që NATO të frenoj, por gjithashtu edhe Amerika të frenoj zjerimin apo shtimin e prezencës ushtarake në rajon, pasi siç e dim NATO, por ashtu edhe Amerika ka ndërguar luftanie në detin e zi për të ndihmuar Ukrainën për të përballuar këtë presion të madh ushtarak që po pson në këto kohë. Nga ana tjetër, Rusia ka thënë që duhet të frenohet pra ky ekspansion ushtarak i NATO-s edhe i Shteteve të Bashkuara në rajon, por nga ana tjetër ka kërkuar që një vije madhe e kuqe është që Ukraina të mos bëhet kurrë një shtet antar i NATO-s. Sekretari amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin tha se Washingtoni është i përkushtuar që të sigurojë Ukrainës gjithçka i duhet për të mbrojtur territorin e saj. Është kjo një deklaratë që vjen vetëm në rafshin diplomatik. Gje, flasim sot për asistencë ushtarake nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne e përmendëm në nisje të bisedës, ka trupa ushtarake amerikane të NATO-s, por a do të ishte gati Amerika për ndërhyrje në rast se Ukraina do të ketë nevojë në fund janarit nëse këto skenar realizohen? Të paktën nga gjitha deklaratat që kanë ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përveç anës diplomatike, shprehur edhe një mbështetje e madhe nga ana ushtarake. Natyrisht, si sekretari i mbrojtjes, po ashtu edhe sekretari i shtetit Antony Blinken kanë shprehur një mbështetje të madhe për Ukrainën. Gjithashtu edhe përpara mbajtjes së takimit virtual mes Biden dhe Putin, sekretari i shtetit Antony Blinken ka zhvilluar një bisedë telefonike me presidentin e Ukrainës Vladimir Zelenski, të cilit i ka ofruar të gjithë suportin si diplomatik edhe ushtarak. Pra kemi një gatishmëri të paktën edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por gjithashtu edhe të Aleancës së NATO-s të shprehur si me dokumente, po ashtu edhe nga vetë sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, që në çdo kohë, në çdo moment që do të nevojitet, Ukraina do ta ketë mbështetjen ushtarake të gjithë aleancës, por edhe më gjerë. Xhev, mesazh mësuar, përsëri duke ju referuar mediave ndërkombëtare, mendohet që palët do të shkojnë në këtë takim virtual me kushte apo me kërkesa konkrete? Faktikisht, kushtet edhe kërkesat konkrete janë parashtruar tashmë ndoshta edhe për të testuar njëri tjetrin, të paktën nga ekipi i Joe Biden, i presidentit amerikan, po ashtu edhe nga ekipi i shefit të Kremlinit, Vladimir Putin. Konkretisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë pak më agresive në këto bisedime apo në këto vendosje para kushtesh. Dim që administrata Joe Biden ka vendosur një paralajmërim mjaft agresiv, duhet të themi, ndaj Rusisë, duke theksuar që ka përgatitur një paketë me sanksione shumë të ashpra ekonomike ndaj Rusisë, kryesisht mund të goditet rreth i ngushtë i presidentit Vladimir Putin. Konkretisht është sektori bankar ai i cili mund të preket, por gjithashtu edhe sektori energjetik ku pritet të bllokohen llogari bankare, gjithashtu edhe sistemi SWIFT i transferimit të ndryshme të parave pritet që të goditet. Nga ana tjetër, Rusia, siç e thash, është shprehur pak më e rezervuar sa i përket vendosjes së parakushteve. Dy janë parakushtet kryesore që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të tërheqin dy luftanie të tyre, edhe NATO të tërheq trupat që ka vendosur në ndihmë të Ukrainës. Nga ana tjetër, edhe Rusia do të bëjë të njëjtën gjë duke
shmangur atë ndoshta ato tensione që ekzistojnë aktualisht në Ukrainë. Nga Gjeneva kokë më kokë në një samit apo takim virtual sot, orë edhe njerë Gjevajrë nuk kemi? Faktikisht një orë kemi, duhet themi, është ora 16:00 e pasdites. Presidenti Amerikan Joe Biden ka premtuar ose ka paralajmëruar që këto bisedime do të zgjasin tepër, do të zgjasin shumë pasi dy presidentët kanë shumë për të folur, kryesisht do të tentohet që me anë të diplomacisë të paktën të shmanget një përshkallëzim i tensioneve në Ukrainë dhe të shmanget ajo përplasje ushtarake e cila ka disa javë që tashmë ka alarmuar të gjitha palët në çdo cep të botës. Nesër ndajmë përsëri një bisedë me kolegun Xhever Qerdaku për t'i bërë më pas një analizë të asaj çka u arrit dhe nuk u arrit në këtë samit të sotëm. Falenderoj Xhever.